Shikues të nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në aktualitet, do ndalemi ditën e sotme tek zhvillimet e fundit që po ndodhin tashmë në shtëpinë më të madhe në Shqipëri, atë të Big Brother VIP, ku pas incidentit të bujshëm që ndodhi në natën gjysmë finale të Big Brother, ku Jozefin Marku, pra ashtu si e njohim gjithë Jozi, goditi fizikisht artistin Besart Kelmendi, gjestin ky i fundit është shfaqur ndërkaq edhe për herë të parë me pasoja të dukshme fizike. Të ftuar kemi ditën e sotme për të diskutuar mbi këto zhvillime, psikologen Ema Bruci. Ema, të përshëndes. Atëre, përshëndetje, është kënaqësi që të jem live përsëri për një nga temat më të diskutuara, që është Big Brother i sot. E qartë. Ema, kënaqësia është e imja, por pyetja është se si ndikon tashmë ky akt dhune, pra që ndodhi në shtëpinë më të madhe në Shqipëri, atë të Big Brother VIP Albania. Do them se është një rast pa precedent, është një rast i jashtëzakonshëm, një gjë shumë e shumtuar, që këtë program kaq të bukur edhe kaq me zë dhe kaq të vlefshëm e zhvlerësoi. Mendoj që gabimi më i madh i kësaj ngjarje është kur një lojtar, do ta thosha, i Big Brotherit del me karton të kuq, siç doli ai me zarfin e zi, që e quajnë Big Brother, nuk duhet të ishte futur në asnjë mënyrë përsëri. Ai e tregoi që është një djalë agresiv dhe nuk kontrollon dot emocionet e tij. Kështu që i befasoi edhe vetë produksionin e Top Channelit me sjelljet e tija. Nuk duhet të futej në asnjë mënyrë përsëri. Është e treta herë, një herë e ka futur duke goditur kutin e ndihmës, që u fut nga Valbona, pastaj me sjelljet e tij është dënuar dhe ka dalë, dhe është futur për herë të tretë. Tre herë është falur ky djalë në Big Brother, gjë e cila është e papranueshme. E qartë. Ema, a është e mjaftueshme siguria që ofrohet për banorët brenda asaj shtëpie mbas këtij incidenti që ndodhi? Tani, unë mendoj që i ka ardhur fundi Big Brotherit edhe sigurisht tashi nuk ka asnjë problem, por sjellje të tilla na ulin totalisht vlerën e emisioneve, e televizioneve, e atyre që ne, edhe jo vetëm ne, po krejt kombi shqiptar i shikon me ëndje. Pra, në televizion duhet të jenë modeli i sjelljes, i edukatës, i komunikimit dhe i vlerës. E qartë. Pyetja ime tjetër është nëse do të ketë tashmë pasoja ligjore mbas atij incidenti që ndodhi për Jozin? Me sa di unë, në rastin se nuk tërhiqet padia nga Top Channeli dhe nga Gjesti, atëherë sigur ka pasoja me gjobë e deri në 2 vjet dënim me burg. Si do ndikojë, Ema, ky incident në ecurinë e Gjestit? Pra tashmë jemi në fund të këtij Big Brotheri, por gjatë kësaj jave si do ndikojë në ecurinë e këtij banori brenda shtëpisë, por edhe sa mbështetje do t'i japë publiku? Kjo ngjarje që ndau Gjestin e rriti në pikë, e rriti në vlerë, e rriti në pozicion, sepse ka një mbështetje të madhe mbarëkombëtare. Dhuna është e papranueshme, totalisht nga çdo njeri. Unë pash edhe në syt e të gjithë spektatorëve në sallë, e të gjithë banorëve që ishin pjesë, që kanë dalë jashtë, por edhe të atyre që ishin brenda, një syt e tyre tregonin që ishin të gjithë me Gjestin. Është vlerë për këtë dhe është rritje në pikë e Gjestit. Do të ketë një rritje të jashtëzakonshme në këtë javë. E qartë, si e ke parë ndërkaq edhe Eglin si finaliste? Egli erdhi edhe Egli një rastësi si finaliste, për shkak të kësaj që ndodhi, mori një vlerë të madhe në këtë moment, pra u bashkuan. Egli si finaliste, unë mendoj se në finale duhet të jenë njerëz të cilët na sjellin vlera. Është një vajzë e cila vazhdimisht ka bërë debate të pavlefshme, pra pa përfundim, debate të papërfundueshme dhe mbi të gjitha ka këmbgulur në një dashuri e cila nuk ekziston. Është një dashuri e cila nuk ekziston dhe kur të dal jashtë Big Brotherit, mendoj që nuk ka për të vazhduar. Kanë qenë dashuri shumë të forta edhe janë shojtur e jo më ajo Eglit. Kush pra, mendon se meritonte finalen, Ema? Është shfrytëzuar për të ndenjur brenda. Kush mendon se meritonte finalen mes të dyjave, pra mes Eglit edhe Gertës? Gerta është një vajzë krejt ndryshe nga Egli, është një vajzë me familje, me një vlerë, ne pam edhe se si u vlerësua edhe nga vjehrra e vet, pra një vlerësim i jashtëzakonshëm, edhe nga familja, mbështetja e familjes, pra është krejt, janë dy pamje krejt të ndryshme. E qartë, mirë, Ema, ndërkaq, sa i përket Sa i përket incidentit që ndodhi mes Jozit edhe Gjestit, janë zbuluar pra dhe tjera informacione shqetësuese mbi të kaluarën e Jozit jashtë kamerave. Një dosje tronditëse është zbuluar, ku ka hedhur ndërkaq edhe dritë pra mbi historikun e tij penal për dhunë ndaj femrave, shumë përpara se ai pra të bëhej pjesë e shtëpisë Big Brother. Pyetja ime është se si është e mundur që produksioni i Big Brother VIP Albania nuk ka zbuluar apo po them edhe marrë parasysh pra të kaluarën penale të Jozefin Markut, përpara se ai të futej në shtëpinë e Big Brother. Pra, unë e thash që në fillim, është tronditëse dhe është një ulje e jashtëzakonshme e mediave në Shqipëri, se Top Channel-i është media lider në Shqipëri dhe kjo që ndodhi nuk na bën krenar, po na bën që duhet shumë punë për të zgjedhur njerëzit të cilët quhen VIP-a. Pra, si mund të jenë këta njerëz VIP-a. Pra, unë e kam thënë edhe në live të tjera edhe sa herë kam folur, që një njeri i cili tall ose bën ironi me babain e të dashurës së vet, bën ironi me të dashurën e vet, shumë herë njerëzit kanë qeshur, po për mua nuk është e qeshur. Pra, të ofendosh një zotri, të ofendosh babain e asaj që ti do, që nesër do të jetë njeriu i familjes tënde, kjo nuk është normale. Prandaj ai ka treguar anët e pavlerave në Big Brother, do ta themi. Pra, ka treguar dikush ka qeshur edhe është bërë humor, po nuk është humor të tallësh një zotri. A duhet Ema që të ketë një proces më të rreptë verifikimi për këta konkurrent ose VIP ashtu si i quajmë? Po patjetër që duhet ketë një kontroll shumë më të rreptë, duhet dhe e fjala VIP. Ne nisemi gjithmonë të ajo modeli, pra fjala VIP mbetet model për njerëzit që shikojnë. E si mund të jetë model këto veprime të shumtuara, e aq më tepër edhe një më përpara, po dalin edhe gjërat jashtëzakonshme, pra ka qenë një njeri i dhunshëm edhe ndaj femrave, edhe dukej edhe mënyra se si sillej me të dashurën e tij brenda Big Brotherit. Pra, vetëm të dashur nuk mund ta quaj. Shumë herë debatet ishin shumë të degraduara, ku do bësh këtë, do bësh këtë, tregonte ca gjëra të papranueshme, se s'janë për të thënë as për televizione, nuk janë model për të thënë, prandaj normale që është veprimet janë të shumtuara, janë të shumtuara. Duhet të merren masa të menjëhershme dhe njerëzit të cilët futen, duhet të jenë vërtet modeli. Ema, ti je psikologe dhe di shumë mirë se si është pra gjendja e banorëve brenda asaj shtëpie të izoluar. Pyetja ime është se a përbëjnë këta persona, pra të cilët nuk kontrollohen përpara se të futen në një reality show, një rrezik edhe për banorët e tjerë? Po sigurisht. Pra, aty mund të kishte ndodhur dhe diçka edhe më tepër. Pra, ai dha një goditje, mund t'i kishte thyer dhe nofullën, sepse është diferenca shumë e madhe midis dy banorëve. Ai është një trup i madh dhe një trup i stërvitur, ndërsa Gjesti është jashtëzakonisht i vogël në trup, edhe shumë nuk krahasohet i paformuar në krahasim me ta. Kështu që kemi dy ekstreme. Në anën fizike, ai është një trup i jashtëzakonshëm. Atë që e ka pozitive, ka një trup të skalitur dhe forca e tij duket nuk ka nevojë për koment, duket nga larg. Pra është jashtë mase i fuqishëm, mund edhe ta kish goditur fort e ti kish thyer dhe nofullën. Prandaj dhe ka goditur me shpullë dhe jo me grusht, se po t'ishte me grusht, ishte normale, kish thyer nofullën, dhëmbët, ka goditur me shpullë. E ka menduar atë që mundet ta kishte lënë edhe të kishte sjellë dhe pasoja shumë më të mëdhaja se ajo që pamë. Si e ke parë ndërkaq dhe reagimin e banorëve të tjerë gjatë këtij incidenti? Të gjithë mbetën të shokuar, nuk mund të them se askush nuk e priste atë veprim edhe ishin njerëz të shokuar, mbetën pa fjalë, qoftë Laerti, qoftë Rozana vraponte të gjente ujë, qoftë Gerta, nuk di ta them, pra është jashtë çdo lloj normaleje. Nuk kam fjalë të flas, nuk kam fjalë. Edhe komentet në rrjetet sociale kanë qenë shumë të forta, por ama në rrjetet sociale ne siç shikojmë të bukurën, shikojmë dhe të shëmtuarën. E qartë. Ema, ndërkaq, kë ke parë surprizën më të madhe që ndodhi gjatë këtij prime të fundit sa i përket edhe katër finalistëve? Po surpriza është Egi, Egli për mua, e cila doli në finale, për mendimin tim, nuk ishte për finale, aq më tepër që unë jam që një banor i cili del për jashta dhe shikon realitetin, nuk mund të jetë finalist, është e papranueshme. Pra ka ndenjur 10 ditë për jashta, ka parë gjithçka dhe rifutet përsëri. Nuk është e pranueshme. Dhe nuk mundet që ky banor të jetë edhe finalisti i Big Brotherit. Është e papranueshme për mua. E qartë. Mirë, Ema. Kjo është një lojë. E pe lojën nga jashtë, atëherë çka kuptimi ka? E qartë. Mirë, Ema, për ta përmbyllur sepse jemi në fund, kush mendon ndërkaq se ka qenë lojtari më i mirë brenda asaj shtëpie, por edhe zemra e shtëpisë po i quaj? Lojtari më i mirë që ka dhënë edhe humorin, ka dhënë edhe lojën, ka dhënë edhe veprime të gazmore brenda asaj shtëpie ka qenë Gjesti, i cili ka sjell shumë gjëra të bukura, ka sjell mënyra që i ka argëtuar njerëz, se fundja fundit reality show është për argëtim. Por mendoj që të menduarit të gjithë janë manipulator në veten e tyre, se kanë manipuluar për të qenë të veçantë, për të tërhequr vëmendjen, por mendoj që kapaciteti, zgjuarsinë, mënyrën e komunikimit, vlerën e ka normal Rozana edhe Laerti, të cilët janë tepër inteligjent, janë të shumë të ngritur në artikulim, në mënyrën e të folurit, në debat, në argument, se fundja fundit në një debat fiton argumenti. Kështu që ata kanë ditur të japin argumenta, kanë ditur të lozin, për mua janë të dy të mrekullueshëm. E qartë. Mirë, Ema, kemi arritur në fund. Falenderoj shumë për gjitha informacionet. Unë ju falenderoj shumë, falemderit që jam pjesë e mendimeve lidhur me Big Brotherin, ta fitoj ai që është më i miri edhe që e do populli normal, por kritika ime do të ishte që kur të futen vipa në televizione, të na sjellin vipa, na sjellin edukatën, na sjellin mirësinë, na sjellin kulturën e kombit shqiptar, edhe jo këto lloj mënyrash. E qartë. Mirë, Ema, të falenderoj shumë. Faleminderit. Faleminderit ju. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues për vëmendjen, bashkë jemi sërish nesër me tjera tema.